Falënderi shumë që je në studio, Eja dhe Rehatova. Si ke qenë sot? Mirë, falënderit. Në ndërkohë që kam boni, përshtypje është se derisa erdhet, që shra çfarë vath shikev, nu, e të pashë nuk i vath heq. Që shmo i qikë shto? Se di, valla, vë si qita hes, ma shalë s'pi qas. E pse nuk i qite vath? Që a kuku kanë. A nuk t'u kam bo obsesion? Jo shumë, po më nejmë fillim i qitë qa krejtësane që i bëjshë, po t'ashtë dhe që shë Anita mo... Pishaz, veç pishaz. Veç pishaz, okej. Anita, të regëm që ush njësit gjithë shka, sepse unë thashë që e kompletojnë lukun e se cilit prej nesh. Se dhe mos, unë jam shumë varun pas vathve, sepse më duke se edhe nëse jetë jeshtë dhe gjithë shka, një par vathë mirë, bojnë mu duke ma elegante, e në rrasit caktu me edhe ma e veçantë. Po, dhe unë e qashtu i kom vathë, po më nej pra aksesorëve është tani që më pëllqenë mas shumë ti me vendosë. Po, vëth tja kom njësë, po me ne e kom pas që të faqen pana, ku i që qa kështë punimet e mi janë për gjithësi, dhe veç që nga konë që atërë në karantinë, ndo këtë, po ka fundi karantinës, veç i pa ta bo një parë dhe i kom postu në Instagram, pa e pas ati denë që kom i shqit ose diqka, ma ndenë pa të ardhë kërkesa e parë dhe ashto që parqimimi ka, s'kom dit asë shka mi thona, dhe se kom pas në menë që ato. Pri të mendojnë si profesion. Në fillim, veç kom qitë kështu sane që kom pas në shpe që qa në vëth, ma ndenë ja kom njësë mi puno dhe kështu pundore si pas kërkesa që kam pas njerët. Dhe më kanë donë kështu njerës ide shumë të mira, ashtu a mi bërë një parë me këse, edhe në kom pasë edhe prej njerësve ide që më kanë donë, edhe vetë më ndihmë, ka pëlqyë shumë si punë, edhe më ka është shumë mirë kër i kom pa njerës që pëdojnë mi vendosë. Me një fjallë tjetër klientat pas kam bo pjesë e këti biznesi? Po, që ashtu më në thonë. E qështu u zhvillu tutje, më ndihmë? Tutje u zhvillu qështu të postu të ankonë për rjetet sociale, ka qenë po mdo këtë me thonë që është një mundësi shumë e mirë për krejt njerës që dojnë me bodi qka është mundësi e mirë, veç i kom postu që shtot një Instagram, kom vazhdu, ma e një komu bëjshim bajat, e le isha një 2-3 dit, ma një prav vazhdu isha, që shtot po mënej se aty... Prej asaj që kemi pas rastin me e po në Instagram, janë punimet veçanta, janë ndo njëherë edhe me dedikime të ndryshme, dhe sa është vështirë me realizu vath të tilë? Po, vëth të tilë nuk është edhe shumë, po më nej procedura e punës normal që merë ku, po nuk mi me thonë që është edhe shumë fështirë, se edhe arsua pëse më pëlqenë që kjo punër që është shumë spontane. Dhe më thonë, unë inspirona kryesisht për seneve aktuale që jënë të ndodhë për rreth, edhe që ato sene që ndodhin, mundona mi qitë edhe në vëth, se po më nej... Cila është shria e përgjithshme e vajzave sa u përket vathve, sepse postjera shki edhe fruta, edhe perime, edhe dedikime si Kosovës që të lidhin me Adheun. Po. Cila është, cilat janë preferencat e përgjithshme? Po, që ditërisht, jom që ditë po mënej prej vajzave dhe djemë ka pas që kam vërësit shumë. Po mënej, cilat jenë ma interesant që ato umi me thonë që kom pas ma shumë kërkesa dhe jom që ditë shumë se kom menu që njerës të haloj i pëlqenë sanet ma të thjeshta, ma edhin që jenë ma basic, po e kom pas që ka njerës që një me i pëlqenë sanet. Në qka po eksperimentojnë ma shumë? Po eksperimentojnë ma shumë, kom pas kërkesa me dorama që i kom bo, edhe këto të fundit me bon alap, jom kon që ato dhe smita mi marrë me veti se i kom pas krejtë shqitën e, s'po ta kom i bo tjerat. Qëto me bon alap, po me nejën konë që ka pas shumë kërkes rritënë. Edhe pas edhe me fruta të ndryshëm, punime që janë realizu. Besoj sidomos për këtë sezonën pranë verë-verë, duhet me qenë të shumë preferume për me e kombinu. Po, shumë edhe qëto me ngjyra, këto të fundi që i kom bo me ngjyra, janë konë shumë të kërkune, qëta është për verë i kom bo, da. Qëto të mundu. Sa dalën shia e djemë me advajzave kësa u përket aksesorve? Po, dalën, më i me thonë që dalën, se djemë ti lipin diqyrë do sane pak ma ndryshe, i ka ndo kërkesa ma ndryshe. Po, dhe jom që ditë shumë që kam, po më nej ka pas djemë që i kam përosit për veti, ose që kam përosit për dhurata, qështu që jenë konë shumë ma interesant edhe ma jo të zakonshme. A është ideja që ti këtë punë e bëmë veç për qefë, edhe të regove që shumë fillim që jam pikresh njështë që të kanë shtime u marë pak ma profesionalisht me këtë hobitën. Duke e ditë këtë fakt, a po të bënë pikresh kjo me qenë ma e guximshme me eksperimentu pak ma shumë? Po, normal, edhe që kjo fakt kanë diku shumë që une mu konë shumë ma e lirë me botë shka do që du edhe mu pëlqy prej njerëzve. Po të ku inspirohesh ma shumë? Po, inspirimin... Sëmi me thonë që kom diçka specifike që më inspiron, mendoj që është diçka që më kultivohet mrena prej rrethanave, dhe veç momentin kër marrë me punu, ajo veç e kom mrena dhe e bëj që ajo që... Ndin që më pujtohë që aty për që aty. Duke i... Sëmi me thonë diçka specifike që më inspiron,
Po në përgjithsi edhe përveç votëve, kom bo edhe piktura, fotografi, video të ndryshme, të cilat zakonisht inspirona prej vendit ku jetojna, prej tri të vendit tonë më inspirojnë shumë. Po më nëjë sanë që atymve ju pengojnë, kështu problemet ndryshme që i kena trive, mundona dyqysh, jonë inspirim për mu. Duke e dosht artin, atë ka ndihmu kjo, ma ndihmu me zhvillu këtë profesionin me vatë? Po, shumë ka qenë për mu. Po më nëjë që aja pjesë më ka ndihmu shumë, se kom pasë shumë piktura, kom pasë shumë filma, kong, muzikë cilën jom rritë, dhe ato kriti kom paracit ma ndihmu vatë, dhe i kom pasë edhe njerës tjerë paska që pi pëlqenjë qëto sene. Dhe për mu kon ma ndihmu edhe ma e letë. Me i emnu punimet, është diçka që nuk e kom dëgju ma herët. Prej ka ty ideja për me bo një gjatë tjilë? Për shambull bëna laf bëna, një cikëli punimeve të saktume. Po, jo mundu për shambull bëna laf ku një faqe që e kom një Instagram follow shumë moti. Po më ne prej që është qelë që atërë. Edhe më ka pëlqy qysh i ka në kopë diqysh gjithë dosane shumë aktuale. Edhe kom thomë se jo mi qitë edhe më vata din. Që ato sene jam faktikisht shkru me prej njerëzve, prej trive. Edhe prej që ati rethit paka shumë prej qasaj audiencës që e kom e dhone. Edhe më ka ardhë ideja që ashtu me bo loj bashkëpunime, që ashtu me njerëz që janë të njëtit loj pomenet artit që e bujna. Qështë janë komentet përgjithësisht njerëzve, sepse duke qenë pe përshime në këtë biznes edhe duke qenë e fokusume në rjetët sociale, ti kryon me që shumicën prej tyra asë nuk i nje. Ti është veç i din me emra, i din me fotografi edhe qaqë. Po, edhe njëtë edhe mu, po mene njerëz që më shkrujnë, bile nuk e din asa jam qika djallë, që fesh ma bujnë Allah ila e qika djallë, ose kur ja u qej për rësin, na i ku të kështo... Më thojnë, o, kom menu që e djala, diqka, që ato kom pas raste me kryu shumë shoqni dhe për mes të me vëtëve dhe gjithë kom marrë shumë komente dhe support shumë të madhë prej njerëzve, që i falenderoj shumë dhe më ka arë shumë mirë prej meje, po më nej, mi pa që ashtu që pam njoft he që kam pas qatë dëshiren me më support. Ka një skrejt rasish, po që të latë janë ambicit edhe që shë dëshiren me e vazhdu tutje? Po, që ta shë kom... Jom dita a ditës po mënej të ashtë i kom bodhe një package 3, po mënej një design 3 për paketim. Të më thonë veç po më hinë në qef dita a ditës dhe po besoj që kom e bashdu që shto. Ka njërit shumë që ke qenë pjesë e emisionit, unë pëturaj shumë suksese në rukëtimin të nësaj përket këti profesionit dhe përshpesoj shumë që edhe ndo një biznes me hapë se shpejtu edhe me pas një vend.